Analistët politik në vend thonë se Maqedonia bëri hapin e saj drejt NATO-s. Tani vendi duhet të presë ftesë dhe pa vërejtje nga vendet anëtare. Petar Arsovski është i bindur se vendi do të marrë ftesë për anëtarësim në NATO, por kjo ftesë do të jetë e kushtëzuar. Maqedonia duhet presë ftesë të pastër, por të kushtëzuar nga NATO. E pastër në kuptim nuk do ketë vërejtje nga vendet anëtare dhe të konstatohet procesi që kemi bërë në kohët e fundit. Veçanërisht me zgjidhjen e problemit me Greqinë, ndërsa e kushtëzuar do duhet pritet implementimin e kësaj marrëveshje dhe ratifikimi i saj si dhe kushte që do zbatohet ftesa për në NATO, patjetër ftesë do marrë me emrin Maqedonia e Veriut, ndërsa jo si Fyrom apo Republika e Maqedonisë. Marrëveshja që bëri Maqedonia me Greqinë për emrin duhet të shpërblehet me anëtarësim në NATO, thot Mirsel Bilali. Po mendoj se Maqedonia tani pret shpërblimin e merituar, pra thirrjen për antarësin fuqiplot dhe të barabarsi antare NATO-s, me çka realisht pra do të hapen perspektiva zhvillimore dhe në parë për të aspektit ekonomik, me shras pra do duhet të fokusohemi në ndaljen e egzodit rinis, e cila falë politikave të gabuar e ekonomike në kaluarën, pra edhe tani vazhdon me tempo shumë lartë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në një konferencë shtypi para nisjes së samitit të Aleancës Veriatlantike rikonfirmoi ecurinë e Maqedonisë në këtë proces. Ai tha se pas marrëveshjes historike të muajit të kaluar mbi çështjen e emrit, do të ftojë Maqedoninë të fillojë bisedimet paraqasëse. Me të finalizuar dhe zbatuar marrëveshjen, do të ftojë Maqedoninë që të bëhet antarja e 30-të e NATO-s, tha Stoltenberg.